Një muaj pasi u autorizua vaksina e parë kundër COVID-19 dhe pas kritikave mbi mënyrën se si u shpërnda, Bashkimi Europian ka ndërhyrë duke propozuar një plan europian për vaksinimin e kontinentit. The end of the pandemic could be in sight. Më në fund shohim dritë në fund të tunelit, por fundi I pandemisë nuk është aq pranë. Emergjencat e shkaktuara nga variantet e reja të virusit dhe rritja e konsiderueshme e rasteve nuk na lënë vend për vetë kënaqësi. Tani, më shumë se kur, na duhet një vendosmëri që Europa të veprojë bashkuar në koordinim me shtetet anëtare. Objektivi BE-s është që deri në muajin mars të jetë vaksinuar mbi 80% e popullsisë mbi 80 vjeç dhe 80% e stafeve shëndetësore dhe që deri në verën e këtij viti të jetë vaksinuar e gjithë popullata. Bashkimi Europian kërkon që të rrisë kapacitetet prodhuese të vaksinave. Teksa gjatë sesionit të sotëm të Parlamentit Europian, disa eurodeputet shprehen pakënaqësitë e tyre për numrin e vogël të vaksinimeve të kryera deri më tani. Shpërndarja e vaksinave ka nisur në të gjithë shtetet anëtare. Megjithatë, shohim një diferencë të madhe në mënyrën se si po aplikohet nga shteti në shtet. Është e rëndësishme që të ndërgjegjësohemi që ky është një problem I përbashkët. A nuk kupton kjo që shpërndarja e vaksinave po ecën mirë? Jo, kemi ende sfida në disa shtete europiane dhe është rritur kapaciteti I prodhimit të vaksinave. Liderët e Bashkimit Europian do të takohen sërish të enjtën për të diskutuar mbi strategjinë e vaksinimit, por deri më tani, qasja e koordinuar e Brukselit është neglizhuar nga shtetet anëtare. Sipas të gjitha gjasave pas shpërndarjes së vaksinës, shtetet do të vazhdojnë të aplikojnë strategjitë e tyre kombëtare në vaksinimin e popullsisë.